Është një vijimësi e doktrinës Peace Through Strength, pra fuqinë, paqen nëpërmjet fuqisë. Kjo në fakt është një doktrinë që daton nga administrata Reagan, dhe presidenti Trump, si thua, ka rivitalizuar, ku ai nuk kërkon vetëm ruajtjen e rendit liberal apo mbajtjen e marrëdhënieve të mira me shtetet e tjera, por mbi të gjitha kërkon fuqizimin ushtarak të Amerikës në rast se ka kriza të mëdha, të cilat mund ta cënojnë fuqinë amerikane, por dhe sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe normalisht, në aspektin gjeopolitik, ti the që kjo mund të triggerojë, si thuash, një garë armatimesh, por nga ana tjetër mund të bëjë edhe të kundërtën, mund të detyrojë apo mund të parandalojë veprimtari agresive të kundërshtarëve të Amerikës, Rusia, Kina, më thënë tash, duke ditur që mesazhi që ata marrin është që amerikanët po armatosen, po fuqizohen dhe çdo kërcënim ndaj interesave të amerikane mund të kundërpërgjigjet nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nëpërmjet të armatimit cutting edge, pra teknologjikisht avancuar, të fundit dhe të mirë financuar. Kështu që mendoj që do të ketë një impakt pozitiv për politikën amerikane, sepse do ta pozicionojë Amerikën shumë të fuqishme në aspektin e perceptimit. Kuptoj që politika e jashtme, gjëja e fundit që dua të them, është perceptim, pra është lojë mendje, si e percepton Putini Amerikën, si e percepton Xi Jinpingu Amerikën. Dhe në mënyrë që të deterohen, që të preventohen sulmet ndaj Amerikës, duhet që Amerika të perceptohet e fuqishme. Ndërkaq, Urel, përveç kësaj, si e ke parë të telefonatën që ka ndodhur mes presidentit amerikan Donald Trump dhe presidentit rus Vladimir Putin? Me sa kam lexuar unë, ka qenë një telefonat e ndryshme nga të tjerat, në sensin që presidenti Trump është përpjekur gjithmonë të mbajë një linjë të butë me Putinin dhe të afrojë Putinin për të gjetur një ujdi midis ukrainasve dhe rusëve. Putin ka qenë i vështirë muajt e fundit në negociata dhe kjo ka bërë që presidenti Trump ta humbas durimin dhe të urdhërojë në një farë mënyrë ose të ketë një ton deklarativ që Putin duhet të më njëherë të mbyllë luftën në Ukrainë, sepse ka shumë ukrainas që po vriten, ka shumë rusë që po vriten. Ai po bën në fakt një gjë të ngjashme me Netanyahu, me kryeministin izraelit, sepse situata në Gaza është e ngjashme në aspektin e jetëgjatësisë së luftës, të konfliktit dhe impaktit që po ka në realitetin gjeopolitik atje. Por që mendoj që ka qenë telefonat me tone të ashpra, me çka kam lexuar unë, me çka kam kuptuar unë. E qartë. Mirë, Noel, për të kaluar në pjesën e dytë, ndjekim tjetër insert dhe rikthehemi. Në një postim zyrtar në platformën X, zyra e kryeministrit bëri të ditur se Netanyahu kishte zhvilluar biseda me ambasadorin izraelit në SHBA, Yechiel Leiter, dhe me prokuroren e përgjithshme amerikane Pam Bondi, duke kërkuar që ngjarja të trajtohet me seriozitet maksimal. "Po dëshmojmë çmimin e tmerrshëm të antisemitizmit dhe të nxitjes së egër kundër shtetit të Izraelit", thuhej në deklaratë. "Shpifjet e përgjakshme kundër Izraelit po shtohen me gjak dhe duhet të luftohen deri në fund." Netanyahu gjithashtu njoftoi se masat e sigurisë për ambasadat izraelite dhe përfaqësuesit diplomatik në mbarë botën do të forcohen menjëherë, si përgjigje ndaj incidentit. Ngjarja tragjike ka tronditur opinionin publik dhe ka ngjallur reagime të forta ndërkombëtare, mes tyre edhe nga liderë të tjerë të lartë, si presidenti amerikan dhe presidenti izraelit, të cilët dënuan aktin si një sulm antisemit dhe të papranueshëm. Mirë, Ruel, a po përshkallëzohet rreziku ndaj përfaqësive izraelite pranë në botë për shkak të rritjes së tensioneve politike dhe retorikës anti-izraelite? Mendoj që po, kuptohet që ka arsye, do të lufta e gjatë e Izraelit në Gaza, që ka nisë nga 7 tetori i 2023-shit dhe po mbush gati 2 vite tani, ka një impakt në perceptimin publik të Izraelit, sidomos nga qytetarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe në vende të tjera perëndimore, të cilat ndihen përgjegjës për parat që këto qeveri kanë dhënë Izraelit për të bërë atë që po bën në Gaza. Dhe sigurisht që fatkeqësisht pasojat janë të tilla, padyshim që ai është një akt i turpshëm, nuk e di a mund ta quaj terrorist apo jo, por i përafrohet një akt i turpshëm terrorist, ku një çift izraelit, të dy të punësuar në administratën në ambasadën izraelite në Washington DC, janë ekzekutuar nga një shtetas amerikan, i cili në bazë të dhënave ka deklaruar se ka kryer krimin si përgjigje e luftës izraelit në Gaza. Do të thënë një çmenduri, sepse ç'i duhet një amerikani ky muhabet, por që e ilustroj për të thënë që në koshiencën e qytetarëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe në botën perëndimore, të cilët po e financojnë këtë luftë, si të thuash, ka një barrë të madhe në raport me çfarë Izraeli po bën në Gaza dhe kjo sjell këto akte dhe jo më kot sjell dhe si të thuash përfshirjen e drejtpërdrejtë të Izraelit në politikën amerikane, pash në klipin tuaj që e kishe kontaktuar kryeprokurorin e përgjithshëm Attorney General Pam Bondin dhe ambasadorin izraelit në Shtetet e Bashkuara për të nxitur qeverinë amerikane që të investigojë këtë rast dhe të si të thuash sigurojë ambasadat izraelite, por dhe të vë përgjegjësin e këtij akti para drejtësisë. E qartë. Ruel, sa efektive mund të jenë ndërkaq dhe masat aktuale pra të sigurisë për diplomacinë izraelite në një klimë ashtu si e dim pra që është gjithnjë e më armiqësore? Sa efektive mund të jenë për mua i vetmi akt efektiv është mbyllja e luftës. Nëse izraelitët do arrin të ulen në tavolinë dhe të ndoshta ulin pak jo vetëm tonin dhe retorikën e tyre, por dhe kërkesat që kanë në raport me palën tjetër, që është Hamasi, që është një grup terrorist, atëherë Izraeli do jetë më i sigurt sepse do të mbylli luftën dhe edhe urrejtja ndoshta apo perceptimi negativ i Izraelit në botë do të bie. Dhe presidenti Trump është i frustruar në fakt shumë me Netanyahu sepse Netanyahu po refuzon të ndalojë luftën. Dhe presidenti Trump kërkon të po që Izraeli të ulet në tavolinën e tryezën e bisedimeve dhe të pranojë kërkesat e amerikanëve dhe të mbyllë luftën. Kështu që unë mendoj që mënyra më efektive për të ndalur këtë ngjarje është Izraeli të ndalë luftën, sidoqoftë ai është një çift i pafajshëm që është vrarë dhe nuk ka të bëjë fare me luftën në Gaza dhe sigurisht është një ngjarje tragjike dhe kriminale. Unë sigurisht nuk jam ekspert sigurie ambasadash, që nuk mund të them me siguri nëse këto masat që po merren ndaj ambasadave izraelite e mbrojnë Izraelin apo dërgesat e tyre diplomatike në vende të tjera në mënyrë të sigurt nga sulmet. Por di të them që në aspektin struktural është lufta në Gaza që po i sjell këto. Qartë. Ndërkaq, Ruel, apo bëhet dhe antisemitizmi një justifikim për të shmangur pra kritikat legjitime ndaj politikave të Izraelit në Lindjen e Mesme? Mendoj që po, shiko, ajo që unë kam mbaruar shkollën në Amerikë dhe protestat në kampuset e kolegjeve ndaj Izraelit kanë qenë të mëdha. Disa prej tyre kanë pasur elementin e antisemitizmit brenda, për të cilën qeveria izraelite është absolutisht e drejtë, ka të drejtë. Por ka pas dhe elementin e antizionizmit, që nuk ka të bëjë me antisemitizmin në përkufizimin e tij. Dhe unë mendoj që politika e jashtme izraelite, si thosh, ka abuzuar pak me këtë diferencë midis antizionizmit dhe antisemitizmit, duke i vënë në një kandar, pra duke i vënë në peshore, dhe duke thënë që këto janë të barabarta. Ndërkohë që nuk janë të njëjta, janë dy terma të ndryshëm, kanë përkufizime të ndryshme. Do të thënë të kritikosh qeverinë izraelite ose edhe vetë veprimet e Izraelit në një territor të caktuar nuk të bën ty antisemit, nuk të bën anti-hebre. Kështu që sigurisht që ata abuzojnë me këtë dhe janë terma të ndryshëm. E qartë. Mirë, Rueli, për ta mbyllur sepse jemi në fund. Pyetja e fundit, a do ndikojë ndërkaq pra kjo ngjarje që ka ndodhur në marrëdhëniet midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Izraelit dhe në mënyrën pra se si ato trajtohen në çështjet e sigurisë izraelite në arenën ndërkombëtare? Unë mendoj që jo, presidenti Trump e si çdo president tjetër në fakt është pozicionuar pro Izraelit, por ka pas një krisje midis tij dhe Netanyahu në javët e fundit. Dhe kjo për shkak të shumë arsyeve që nuk kemi kohë të diskutojmë në këtë emision, por nuk do ta ndryshojë qëndrimin amerikan dhe Izraelit në kuptimin që Trump do kërkojë në mënyrë të menjëhershme që lufta në Gaza të mbyllet. Po vijon t'i bëj presion Netanyahu që nëse ti nuk e mbyll luftën në Gaza, atëherë do ta humbasësh ndihmën amerikane, që në fakt është një qëndrim i paprecedent që nga administrata Carter, kujtojmë ndoshta edhe administrata që ka qenë kritike ndaj Izraelit, administrata amerikane ka qenë administrata Carter, ku të konteksti gjeopolitik atëherë ka qenë i ndryshëm, por i ngjashëm. Dhe Trump po kërkon të njëjtën gjë, do që nëse Izraeli merr para amerikane, merr ndihmë amerikane, duhet të normalisht i bindeve kushteve amerikane.